Për herë të parë, pas 24 vjetësh, në pragun e natës së ndërrimit të viteve, është ulur çmimi i gjelit të detit. Në tregun e gjelit të gjallë të Durrësit, 1 kg gjel deti është shitur në mënyrë të papritur me 400 deri në 500 lekë të reja, duke pësuar një ulje në vlerën 300 deri në 400 lekë të reja për kilogram. Deri dy ditë më parë, 1 kg i gjallë gjel deti nuk tregtohej më pak se 800 lekë të reja. Por, ulja drastike e fuqisë blerëse ka detyruar tregtarët e gjës së gjallë të ardhur nga fshatrat e Durrësit, Peqini, Rogozhina e të tjerë, të ulin çmimin për të mos i ridërguar përsëri shpendët në fermat e tyre. Sa ka shkuar kilja e gjallë e gjelit detit? 3500 lekë, 4000 lekë. Që ka ulur? Ka ulur. Populli s'ka lekë me mori që buk, i buk s'ka lekë me këtë situatë që ka rësët. E jo ma me blje gjelit e detit, për vitë 3, që ku konë tjetë vjetë. Ska lek më, ja gjelit e detit. 10.000 lek s'pyt kush. Pule 5.000 lek e se merë kush. 5.000 lek e ska lek. A shullur? A ullë fare. Si me të cop, katastrofë. Edhe nuk ka blerës? Shikoj vetë, ma shumë shqitë sa blerës. Sa kushton në aktualisht kjo? 30.000 lek. Ska më parë, ska lek. 5.000 lek kilje. Ka rënë, para pak ditës që 8.000 lek. Ka rënë, ka 2 ditë që ka rënë fara. 5.000 lek, 4.000 lek. Përse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur se ka shumë, s'ka lek popullit taj. Ky fenomen nuk ishte ndodhur asnjëherë më parë, madje përkundrazi, sa më shumë afrohej dita e festave, aq më shumë rritej çmimi.